Në tjetër të rrugës e mobilizuar në mënyrë të tillë, nuk ka pasur ndonjë kontakt me banorët, sepse i shohim që qëndrojnë në dy korsi të ndryshme. Jo, deri në këto momente nuk ka pasur një kontakt, sikurse unë e theksova pak më parë, janë të vendosur përballë njëri tjetrit. Policia është në njërin trotuar, ndërsa në anën tjetër ndodhen banorët. Pra, janë përballë njëri tjetrit, nuk kanë pasur kontakt të afërt apo që të jenë në një distancë më të afërt me njëri tjetrin, ndodhen larg, por vetëm prania e policisë, qoftë edhe inspektorëve, i nervozon së tepërmi banorët, të cilët kanë filluar në këto momente edhe me thirrjet e tyre për mbrojtjen e shtëpive. Në fakt, policia nga ana tjetër e trotuarit shohim që janë të pozicionuar në zona të ndryshme dhe me automjetet përkatëse. Të kuptoj, ashtu si çdo ditë tjetër në oraret e pasdites janë gra, fëmijë, burra të moshuar, të cilët janë mbledhur edhe sot, pasi në thirrjet e tyre dëgjohen edhe zëra fëmijësh. Po, pa tjetër, ka fëmijë, ka mosha të treta, ka gjithashtu, janë të gjitha grup mosha. Camina, ashtu sikur se kanë qenë gjatë gjithë protestës që është zhvilluar jo pak, për një vit, për çdo ditë, kanë qenë të gjitha moshat e banorëve, të cilët janë të pranishëm, po ashtu edhe në këtë moment. Ata shprehen që ky është momenti final, dhe për këtë arsye është mundi i 30 viteve që kanë ndërtuar banesat e tyre, por edhe mundi i një viti që kanë protestuar për një vit rresht. Ndërkohë shohim edhe gurët të vendosur në rrugë, i kanë marrë banorët, i kanë afruar pranë vetes në mënyrë që të jenë të gatshëm për të mbrojtur banesat e tyre, të jenë të gatshëm për t'ju kundërpërgjigjur policisë. Dëgjojmë edhe thirrjet e tyre që me zjarr dhe benzinë do t'i mbrojnë banesat, ashtu siç e thon vazhdimisht edhe në protestat e tyre të përditshme. Ndërkohë më lejoni të rikujtoj që vazhdimisht ka pasur arrestime nga ana e policisë për gjatë gjithë vitit që janë zhvilluar këto protesta. Vlen për të theksuar që ka pasur më shumë se 100 të shoqëruar, ndërkohë që rreth 5 prej këtyre personave kanë marrë edhe masën e sigurisë arrest me burg. Një numër i konsiderueshëm dhe në akuzat për zhvillimin e protestave të jashtëligjshme apo edhe kundërshtim të punonjësve të policisë dhe nxitje të dhunës. Me ndryshimet e reja që janë bërë në kodin e ri penal, përcaktohet gjithashtu që edhe bllokimi i rrugës është ndaluar dhe për këtë arsye ata prej disa ditësh nuk po protestojnë më në rrugë duke bllokuar, por janë duke protestuar nëpër trotuar në mënyrë pra që të mos ketë një bllokim të rrugës. Megjithatë, për momentin tashmë ndodhen forca të shumta policie, ndërkohë nga ana tjetër banorët po vijojnë me thirrjet e tyre për sa i përket mbrojtjes së banesave. Të kuptoj, Fiona, kuptoj gjithashtu edhe banorët të cilët protestojnë sot, por qenë më afër tyre për të mundsuar ndonjë intervistë me banorët, nuk e di sa të lehtë e ke ose sa të mundur e ke në mes gjithë këtë revoltë e cila ndihet qartë tek banorët. Në fakt është frohem, përshëndetjen, kanë ardhur, ju shohim ju me gur në duar të gjithë banorët. Si do ta përballoni situatën? Neve nuk na ka ngelur gjë tjetër, tani vetëm përballja me policinë dhe e vetmja mënyrë për ta përballuar këtë situatë është me gur, benzinë, zjarr deri edhe tek arma. Kur ta shikojmë që s'kemi rrugë tjetër do përdojmë edhe armën. Sepse është e vetmja mënyrë për të mbrojtur banesat tona, mundin edhe djersën tonë. Nga ky shtet nuk morëm asgjë, as i punë dhe vetëm gjë që kishin banesën edhe këto na po na i marrin. Prandaj i doja t'ju bëj edhe një thirrje të fundit kryeministrit Rion Velis edhe Arta Markut. Ta ndaloj gjakderdhjen. Sa tjetë në kohë, sa pastaj do të jetë tepër vonë për ta. Këto na kanë ngelur neve. Në Shqipëri vetëm kemi met me marr valizhet edhe me ik, mos me jetu më as një sekond këtu. Se s'kemi rrugë tjetër, s'kemi mënyrë tjetër, punë jo, shtëpi jo. Atëherë për çfarë mund të rrijon në Shqipëri? Të më jap arsyeën kryeministri, për çfarë arsye mund të qëndrojë në Shqipëri? Ku s'kam pronë, s'kam asgjë, s'kam punë. Kush është arsyeja që ne qëndrojmë në Shqipëri? Këto janë politikat e kryeministrit që të largoj shqiptarët nga trojët e tyre. fakt, forcat e policisë ende nuk kanë ndërhyrë, pra vetëm po rrinë në trotuarin përballë jush. Pse keni filluar që t'i kundërvijeni që tani?
Këto janë taktikat e Edi Ramës, tinzare, që mundohet në gjitha mënyrat për gjvat pronat tona. Mënyra dhe taktika tinzare ja kështu futën. Dhe dal nga dal të zaptojnë. Dal nga dal tot janë zaptusit dhe jo ne. Dhe ne nuk kemi mënyrë tjetër. Po ti mbajmë më afër, neve na kanë mposhtur, do të thot një fjalë. Na e kanë marrë ato që duan ta marrin, që është më e shtrenjtë për ne prona jonë. Dhe ne nuk do t'i lejojmë kurrë që të afrohen dhe do përdojmë gjitha mënyrat e mundshme. Siç po përdora kryeministri gjithë mënyrat e mundshme për të marrë pronat tona. Edhe ne me këto që kemi, do mundohemi që t'ja dalim ban. Që të ngrem folen e fëmijëve tanë këtu në Shqipëri, punën, jetesën, dhe ne kjo është një mbijetesë, nuk është një jetesë, se mbijetesë. Se ne jemi për mbijetesë këtu, se të flasim për jetesë jemi shumë larg. Se duhet kemi kushte tjera. Qeveria duhet të marrë masa tjera për popullin e vet, duhet kujdeset, të ketë banesën, të ketë punën, arsimin, shëndetësinë, ne këto nuk i kemi në Shqipëri. Pastaj ju lutemi edhe ndërkombëtarëve që të reagojnë, të shikojnë situatën në Shqipëri ku ndodhet Shqipëria për momentin është katastrofë. Është katastrofë për vërteti. Fëmijët vuajnë për shkollë, për mësim, për bukë, për stre, për gjithçka. Mendoni se mund të veprojnë me ju ashtu siç kanë bërë edhe me banorët e tjerë të cilëve u kanë shëmbur shtëpitë duke përdorur gaz Lotsjelles apo metoda të tjera për t'u larguar në mënyrë që të kenë mundësi për të vijuar me shembjet? Patjetër që po. Këto i përdorin të gjitha. Këto dhe të vrasin. Vetëm të marrin ato 2 pllëm tokë që kemi ne. Se pra ato bëhet fjalë. Për pallate. Për pallate për oligarkët. Nuk po bëhet fjalë për rrugë. Se rruga është gjë e gjatë, trotuari është gjë e gjatë. Nuk është fjala për ato. Është fjala për pallatet, është fjala që të na uzurpojnë, të na tjetërsojnë pronat tona. Faleminderit. Kanë ardhur sot forcat e policisë. Çfarë pritet të ndodhë? Si do të veproni ju? Nuk e di mu, nuk e di, ne do rezistojmë, nuk e di. Këtu është mbështetja shumë e dobët edhe nga njerëzit që na premtuan, nuk e di, s'kam çfarë them, nuk kam fjalë. Mendoni se mund të përdorin të njëjta taktika pra me gaz Lotsjelles në mënyra të tjera për të Keni kujdes dhe ju tani. Keni kujdes dhe ju tani. Faleminderit. Pra Samina, siç e shohim, janë duke u afruar edhe forcat e policisë, ndërkohë që kundërpërgjigja nga banorët është nëpërmjet gurve që ato po u hedhin, por kemi dëgjuar edhe deklaratat e banorëve të cilët sapo kam intervistuar, në fakt duket së tepërmi gjendja e tyre e rënduar psikologjike. Po, e cila me sa duket do vi duke u tensionuar, sepse edhe policia po afrohet drejt banorëve, e shohim paktën nga pamjet. Ndërkohë që po afrohet dhe në fakt rëndohet duke hedhur edhe Molotov. Po, jemi duke ndjekur pamjet. Në fakt, situata aty është tejet e tensionuar, Fiona, po. Samina kanë hedhur gaz Lotsjelles dhe nuk mund të flas dot. Pra, jemi në këtë transmetim të drejt për drejt, shikues të nderuar, është ora 6:22 e mëngjesit, ne kemi nisur transmetimin që në 6:05 minuta tashmë janë forcat e policisë të cilat kanë nisur me përhapjen e gazit Lotsjelles. Ne kemi qenë në këtë transmetim të drejt për drejt në raportimet me kolegen Fiona Çela e cila ndodhet aty, por kanë hedhur gaz Lotsjelles dhe sigurisht edhe ajo është përfshirë nga ky gaz Lotsjelles dhe nuk ka mundur të vijojë më gjatë raportimin. Por ndërkohë, shohim në këto momente banor janë forca të shumta të policisë, të cilët janë mobilizuar në zonën e Unazës, konkretisht tek rrethotullimi i Shqiponjës, pasi aty është përqendruar e gjithë përballja mes forcave të policisë dhe qytetarëve banor të Unazës. Janë Molotov, të cilët hidhen nga ana e qytetarëve e banorëve të Unazës, të cilët me çdo kusht dhe me çdo mjet janë shprehur se do të mbrojnë banesat e tyre. Ndërsa shohim forcat e policisë në këto momente, të cilët kanë vendosur sipas informacioneve nga tereni nga kolegja tjetër e cila ndodhet aty. Kanë vendosur maskat kundra gaz, po ashtu kanë vendosur edhe mjetet të tjera për të mbrojtur nga molotovët që hidhen nga banorët, kanë hapur gaz Lotsjelles dhe po avancojnë drejt banorëve.
Jemi duke ndjekur këto pamje të drejtë për drejta, të cilat Fox News është duke transmetuar ekskluzivisht në këto momente, përgjithë ju të cilët jeni duke na ndjekur drejt për së drejti. Fox News, televizioni vetëm i cili ka qëndruar pranë banorëve të Unazës që në ditën e parë të nisjes së protestës së tyre dhe deri në këto momente ku ne vijojmë të jemi me transmetimin e drejt për drejt. Jemi duke parë forcat të policisë, të cilat janë duke avancuar drejt zonës ku ndodhen banorët, por nga ana tjetër janë edhe molotovet e banorëve të cilët hidhen drejt forcave të policisë. Forcat e policisë që në orën 6 të mëngjesit janë të shumta në këtë zonë, e ndërkohë nga ana tjetër janë banorët të cilët për asnjë moment nuk kanë pushuar që nga dita e djeshme. Pra kanë qëndruar aty gjatë të gjithë natës për të ruajtur banesat e tyre. Megjithatë duhet patur kujdes. Ne shohim molotov i cili hidhet, por ky është një karburant dhe duhet pasur shumë kujdes edhe nga banorët në mënyrë që të mos ketë incidente të cilat mund të rrezikojnë edhe jetën e qytetarëve. Pasi pra një pikë karburanti nuk mund të hidhet molotov, duhet patur të jetë kujdes sepse mund të ketë dëme të mëdha të cilat mund të shkaktohen. Jemi duke parë në këto momente, këto janë forcat e policisë, të cilat ne jemi duke i parë. Shohim në këto momente se si marrin edhe banorët. Kemi ndjekur këtu një moment, me qënë se jemi live me pamjet aty, se si forcat e policisë janë duke marrë edhe banorët. Ja i shohim se si ndërhyet dhe se si po marrin banor, janë femra banore të cilat janë duke u përballur në këtë mënyrë me policinë. Ja, është kjo policia të cilën ne shohim, janë banore të cilët ashtu siç janë shprehur, do mbrojnë banesat e tyre me çdo mënyrë dhe me çdo mjet. I shohim në këto momente. Është kjo zonja të cilën kolegja Fiona ka intervistuar vetëm pak minuta më parë, pra janë grupi i parë banorëve të cilët kanë qenë të vendosur pranë sheshi Shqiponja, me qenë se që aty kanë nisur këtë radhë dhe mbrojtjen e banesave të tyre. Jemi duke parë një tjetër zonjë në këto momente, e cila sigurisht është e dëshpëruar, janë edhe forcat e policisë të cilët në mënyrën më dhunshme janë duke tërhequr banorët, të cilët po i shoqërojnë me sa duket. Do të shikoni ngjarjen, si po ndodh. Po nuk i duan media. Kjo që po në të gjanë. Kjo që po Ore, është media, e keni dhunu media me të drejtat e njeriut për çdo gjë. Do flasin tani po. Gati më fusni. Hiqe këtë sëstan. Ja, shohim edhe furgonët e policisë të cilët besoj janë mbushur me banorë. Ne kemi parë tek i marrin banorët, kanë qenë një pjesë e mirë femra ato të cilët janë marrë në mënyrën më dhunshme të mundshme dhe janë shoqëruar. Jemi duke bërë punën, na lejoni. Po ju lejojmë, të lutem kalaj. Jemi live, ndërkohë edhe gazetarët kërcënohen për të bërë punën e tyre, pra nuk po lihen për transmetuar dhe mbi të gjitha edhe operatorët vazhdimisht tentojnë largojnë. Po, Denisa, jemi së bashku drejt për së drejti. Përshëndetje Samena, atër jemi zonën e Astirit ku ka pak minuta që ka nisë edhe protesta e këtyre banorëve. Kemi parë forca të shumta policie në terren, ka pas dhe përplasje mes policisë dhe banorëve të kësaj zone. Deri në këto momente ka pasur shoqërime të banorëve. Po. Ka patur gjithashtu edhe persona të lënduar, protestues të cilët protestojnë për më shumë se një vit për të mbrojtur banesat e tyre. Po, Denisa? Janë dhunuar nga policia e shtetit. Shohim dhe furgonin që sapo u largua. Po, furgoni që u largua ka qytetarë brenda, ka banorë dhe shumica janë gratë, patin nga sa kemi parë. Po.
ka burra gratë të shoqëruar drejt komisariateve të policisë. Deri në këtë moment ka patur edhe dhunë të ushtruar nga forcat e policisë, edhe media është penguar madje që të afrohet në zonë për të filmuar dhe për të vijuar punën e vet. Po nda jush Denisa, ka pasur përpjekje për t'ju larguar, sepse shohim që policia tashmë është duke u sjellë në lloj me gjithë. Po sa mena pak minuta më parë, nëse mund ta ndishit edhe nga planet, efektiv të policisë mundohen që të na largojnë nga vendi ku do të kryhet dhe ndërhyrja e IKMT-s. Po, madje të lutem mos e prek me dorë. Po, e drejt, jemi duke ndarë në momente pikërisht momentin kur të kanë shtyrë. Ka qenë një polic i cili të ka shtyrë ty? Po, Denisa? Ka efektiv të policisë të cilët dhunojnë median, sa mena sa po e pam edhe në këto. Po, ndërkohë që është kolegja Denisa Mahmuta e cila ndodhet në teren, është duke raportuar për ne. Po, Denisa? Nuk lejohet media që të afrohet pranë vendit që janë të grumbullur banorët, i gjithë territori i sheshit Doganes tashmë është i pushtuar nga forcat të shumta të policisë. Po. Në këtë moment të shohim edhe punonjës të IKMT-s që amena sa po kanë ndoritur punonjës të inspektoriatit kombëtar për mbrojtjen e territorit në zonën e Astirit, ku pas pak pritet të fuqërojë edhe ndërhyrja për shëmbjen e banesave. Të kuptoj, Denisa, ti ke qenë që në fillim e pozicionuar tek krahu i forcave të policisë, por nuk e di nëse shikon do se çfarë po ndodh me banorët, me qenë se Fiona është prekur nga gazi Lotsjelles do është në gjendje të fikti. Po. Në këtë moment sa mena sapo policia ka krijuar kordonin në të dyja pjesët e rrugës, media është postuar dhe nuk na lejohet që të afrohemi ashtu ku janë mbledhur banorët. Siç mund ta shohim se nga vetë planet ka forca të shumta të policisë të cilat kanë pushtuar rrugën. Madje është i bllokuar të dyja akset e rrugës vetëm nga forcat e policisë. Po, në këtë moment jemi duke parë një qytetar i cili është i shtrirë në rrugë, nuk e di nëse është prekur nga gazi Lotsjelles, nëse është si pasojë e dhunës së ushtruar, megjithatë do t'jemi besoj për detajt, nuk e di, e ke larg Denisa, është një qytetar i cili është i shtrirë në mes të rrugës. Do mundohemi pasi është e pamundur sa mena nuk na lejojnë forcat e policisë që të futet. Po do të mundemi. Arsa të keni mundësi ju të bënin nga tereni? Po, no. Astima të lau ka pratë të personat. Astima të person një zotërires moshën 60 vjeç, i cili qëndron i shtrirë në rrugë. Po, jemi duke parë për mes pamjeve dhe pikërisht aty jemi fokusuar me planin, Denisa. Po nuk lejohemi që të afrohemi më tepër sa mena, është ka mundur. Të kuptoj, Denisa. Kam zotërisë ndodhen forcat të policisë dhe punonjës të IKMT-s, ndërsa nuk kam forcat të ambulancës të cilat mund t'i ofrojnë ndihmë së qytetari që prej disa minutash vijon të qëndrojë i shtrirë në rrugë. Po, e drejtë, është i rrethuar nga të tjerë qytetarë, por që deri më tani nuk ka një ambulancë e cila vjen për të marrë zotërinë dhe për të dhënë ndihmën mjekësore. Sapo kam bëritur në këto momente dhe ambulanca e pare cila do t'i ofrojnë ndihmën mjekësore personit i cili ndodhet i shtrirë në rrugë. Po? Ndërkohë që në këto momente vijon të ketë mobilizim të forcave të tjera të policisë, janë forcat e ndërhyrjes së shpejta të Renea, Shqiponja, të forcat e rendit janë të shumta në numër, të cilat kanë pushtuar rrugën. Ndërkohë që nuk po shohim se ku ndodhen banorët në këto momente. Por nga policia, sepse ne i pam në mënyrën kanë qenë 2 furgon policie të cilët janë mbushur me banorë të Astirit. Po që në fillim të protestës, sapo nisën dhe përplasjet, policia nisi me shoqërimin e banorëve. Besoj se janë më tepër se 5-6 persona të cilët janë shoqëruar, por ka patur dhe protestues të dënuar të cilët kanë futur në furgonin e policisë, në shenja gjaku në fytyrë. Shohim në këto momente një tjetër përlesje. Hajde një motë.
në këto momente mund të shohim ka një Ndërkohë që përmes të kërkoj ndjes Denisa për pak, ka ardhur ambulanca për të marrë personin I cili ka qenë I shtrirë në rrugë, por po ashtu ne kemi mundur sigurojmë ekskluzivisht edhe pamje se si aktivisti Ervin gotë shoqëruar në polici në formën më dhunshme, ashtu siç ka ndodhur edhe me banorët e tjerë. Doja ta ndiqnim këtë pamje në këto momente. Inspektoriati kombëtar të mbrojtjes së territorit. Ja shohim nëse sapo kanë mbërritur dhe furgon me punonjës të tjerë, ndërkohë që kemi dhe planet ka të tjerë persona të cilët shoqërohen, vijojnë të shoqërohen nga uniformat blu të policisë. Të kuptoj, Denisa. Po? Ka patur, deri në këto momente, ka patur edhe ushtrim të dhune. Kemi parë që disa prej protestuesve të cilët janë shoqëruar për në komisariat, janë shoqëruar për mes dhunës. Të kuptoj. Ndërkohë që pas pak, me mbërritjen edhe të inspektorëve të mbrojtjes të territorit, pritet që pas pak të nisë edhe aksioni për shëmbjen e banesave të para këtu në zonën e Astirit. Të kuptoj, Denisa. Ja të shohim dhe fadromën, shohim edhe fadromën e IKMT-s e cila afrohet në zonë ku do të preket banesa e parë që do të shëmbet. Të kuptoj, Denisa, unë të falenderoj për momentin se do përpiqem të jemi në një komunikim me kolegen Fiona, e cila ndodhet nga ana e banorëve, nëse është shumë pranë tyre dhe nëse mund të kemi tashmë edhe informacione rreth asaj që po ndodh konkretisht tek banorët. Do jemi sërish në kontakt, Denisa. Patjetër, Samena. Kemi qenë me kolegen Denisa Mahmuta e cila ndodhet aty, dy kolege, Denisa së bashku me Fionën janë duke ndjekur këtë ngjarje që herët në mëngjes ditën e sotme, ndërkohë që Denisa ka qenë pozicionuar pranë forcave të policisë, ndërsa Fiona pranë banorëve, por si pasojë e gazit Lotsjelles, Fiona ka qenë në gjendje të fikti deri përpara pak minutash, ashtu siç ka ndodhur edhe me një pjesë të banorëve të cilat kanë qenë aty kur është hedhur gazi Lotsjelles. Ndërkohë nga ana tjetër Denisa ka raportuar për aksionin e policisë, janë një sër personash të cilët janë shoqëruar në polici, pasi kemi parë teksa ndalohen në mënyrë të dhunshme, merren edhe më pas shoqërohen drejt furgonëve të policisë. Po ashtu, nga ana tjetër ka qenë aktivisti Ervin Goce, i cili është shoqëruar në mënyrë të dhunshme, siç ne kemi parë edhe përmes pamjeve, pra aktivisti i cili, ja, e shohim në këto momente, janë këto pamje të cilat flasin qartë, pra janë 5 policë të cilët shoqërojnë një person. Mënyrë të tillë ka ndodhur edhe me të tjerë qytetarë. Po, më shumë. Jemi duke I parë këto pamje në këto momente. Kjo është një pamje ndodhur disa minuta më parë, por e risi edhe në vëmendje për gjithë ju të cilët jeni duke na ndjekur drejt për së drejti, edhe Fox News i cili ka ndjekur që në nisje këtë protestë, pra që një vit më parë është vazhdimisht në ndjekje të ngjarjeve më të fundit të ndodhura pranë zonës së Astirit. Dhe ne jemi duke transmituar live me 2 plane, pra 2 ekrane, atë se çfarë po ndodh në zonën e Unazës. Nuk e di nëse në këto momente kam kolegen Fiona. Fiona, të përshëndes nga studio, së pari do donim të dinim nëse je mirë nga gjendja shëndetësore për të vjuar më pas me ato që po ndodh. Është e vështirë në fakt duke qenë se edhe policia e hodhi gazin në mënyrë të papritur, thjesht po kryeshin veprimet e përhershme nga ana e banorëve dhe në mënyrë të menjëhershme policia është përgjigjur me gaz Lotsjelles. Në këtë momente kanë mbërritur edhe fadromat, por dua të theksoj në fakt tepër të rëndësishëm edhe sjelljen e policisë ndaj medias. Në fakt edhe komunikimi jonë në këtë momente nuk është si herët e tjera me mikrofon, për shkak se në momentin që ne si media kishim të drejtën të filmonim se çfarë po ndodhte, policia është shkruar duke më hedhur edhe mikrofonin nga dora dhe pjesëmarrëkisha nuk më kanë lejuar që të kthehem edhe ta marr. Për këtë arsye vështirësohet të tepër me komunikimin. Të kuptoj, edhe raportimi, po. Me anën e policisë, megjithatë asgjë nuk mund na pengoj që të themi fjalën e lirë dhe të pasqyrojmë atë se çfarë po ndodh. Kanë mbërritur në këtë momente edhe padromat nga ana e IKMT-s, ndërkohë që shohim edhe forca zjarr fikse në zonë, forca të shumta policie, por gjithashtu ka pasur edhe persona të lënduar, ka pasur ambulancë e cila ka mbërritur në zonë për të marrë personat e lënduar dhe për të janë të shumë personat të cilët kanë mbetur të lënduar nga kjo përplasje, Fiona? Në fakt numri I saktë I tyre nuk dihet ende, duke qenë se edhe situata ka qenë
paksa e rëmueshme për shkak se tashmë duke qenë se edhe dita ka zbardhur ka filluar edhe qarkullimi i automjeteve në rreth rrotullimin e sheshit Shqiponja. Gjithashtu rëmuj edhe nga ana e banorëve dhe e policisë, por megjithatë për këtë arsye nuk dihet numri i saktë i tyre. Megjithatë ka pasur disa persona të lënduar. Mendohet që për shkak të gazit Lotsjelles, i cili ka sjellë edhe komplikacione me pjesën shëndetësore, duke qenë se këtu siç e kemi përmendur pak më parë ka të pranishëm edhe mosha të treta edhe fëmijë, të cilët nuk mund t'i përballojnë dot këto lëndë helmuese të hedhura ndaj qytetarëve dhe për këtë arsye kanë pasur probleme shëndetësore dhe ka ardhur ambulanca për t'i marrë për t'i Po, të kuptoj, ndërkohë që më falë që ndërpres Fiona në këtë moment jemi duke ndjekur pamje nga spitali traumës ku janë dërguar edhe personat e plagosur. Fiona, në këtë moment ndodhesh pranë banorëve? Në këtë moment policia nuk lejon as median dhe as njerëzit e tjerë që të futen në brendësi pra ku po kryen punimet. Të gjithë kameramanët edhe mediat e pranishme në zonë nuk ndodhen pranë tyre për shkak se janë krijuar disa rreshta nga ana e policisë të cilët nuk lejojnë askënd të hyjë përveç padromave të cilat kanë ardhur nga inspektorati kombëtar i mbrojtjes të territorit. Vetëm për to është rruga e lirë, është e lejueshme që të hyjnë, ndërkohë që për gazetarët dhe për median që të pasqyrojnë atë çfarë po ndodh, nuk është e lejueshme që të futen brenda zonës ku tashmë kanë filluar të kryen punimet. Të kuptoj, Fiona, pak më parë, në komunikimin të cilin ne kemi realizuar në nisje, ka qenë një banor i cili është prirur që tashmë dhe persona që na kanë premtuar të na gjenden pranë nuk janë askund. Referuar përfaqësuesve të politikës kjo? Jo, nuk është referuar përfaqësuesve të politikës, është referuar qytetarëve të gjithë Tiranës, të gjitha rrethet në fakt. Po përfaqësuese nga opozita, ka sot paktën nga ajo që ke mundur ndjekësh në fillim? Me qënë se tani edhe janë ndarë, po. Deri më tani nuk kam parë një përfaqësues nga opozita, në fakt ish deputeti Lëviz Balliu ka qenë gjithnjë në përkrahje të banorëve. Nuk mund ta them me siguri për shkak se nuk kemi arritur të shohim të gjithë personat, por deri më tani në dijenin tonë nuk ka pasur një përfaqësues nga politika. Megjithatë, thirrja e qytetarëve këtyre banorëve të zonës Unazës së Re, të cilët preken edhe nga shembja e banesave të tyre, është më tepër drejtuar jo vetëm opozitës, por edhe qytetarëve nga mbar Shqipëria, ata prisin një përkrahje më të madhe, qoftë nga qytetarët e Tiranës, por edhe nga rrethet e Shqipërisë. Duke qenë se nuk e kanë pasur këtë përkrahje, ata sigurisht janë bjerë, mund ta them edhe të trasuar prej tyre, duke qenë se prisnin të kishin më tepër përkrahje nga banorët, por nga qytetarët, por në zonë ndodhen vetëm banorët. Të kuptoj, Fiona, dihet se sa shtëpi janë planifikuar të prishen gjatë ditës sot, me qenë se edhe përfaqësues të IKMT-s kanë mbritur, kemi parë fadroma, eskavator, të cilët janë tashmë në zonë. Në fakt një numër zyrtar nuk ka ende se sa shtëpi pritet apo prona pritet që të prishen. Me sa duket rruga tashmë është hapur, duke qenë se banorët nuk kanë arritur që t'i mundin forcat e policisë. Kjo mbetet për të parë më pas se sa do të jetë numri i saktë i banesave të cilat do mbeten të shembura në përfundim të punimeve që do të vijojnë ditën e sotme, po ashtu nuk dihet edhe sa do të zgjasin punimet. Pasi shohin vetëm fadromat e IKMT-s, por nuk dihet numri i saktë i banesave të planifikuara pra që pritet të shkatrohen. Të kuptoj, situata vion tjetë akoma e tensionuar aty, apo jo, Fiona? Situata në fakt paraqitet pak më e qetë se ç'ishte fillimisht, duke qenë se edhe banorët, siç e përmenda pak më parë, kanë pasur edhe probleme shëndetësore për shkak të gazit Lotsjelles që është hedhur. Ndërkohë që më lejoni t'ju përmend një fakt rëndësishëm, një deklaratë që Ministri i Brendshëm Sander Lesha e ka bërë mbrëmjen e dieshme në një emision televiziv, ku tha që do të përdoret një taktik, siç e quajnë ai në gjuhën e ushtarakut 1-0, që nënkuptonte një hapas, një kohë pas dhe 0 viktima. Kjo sipas tij do të thotë që policia do t'i përgjigjet banorëve
gjithmonë sa gjysma e atyre që do të bënin banorët. Por me sa duket, policia është kundër përgjigjur me metodat më të rënda të saj. Në fakt, ministri Sandëllesha është pyetur nga gazetarët nëse do të hidhej gaz Lotsjelles, por kësaj pyetje ka preferuar të shmanget dhe me sa duket e kishte planifikuar po edhe planin. Po, unë të falenderoj Fiona për momentin, do jemi sërish së bashku në komunikim. Ne jemi duke ndjekur në fakt dy plane, nga një ran janë fadromat, ekskavatorët, forcat e policisë të cilat ndodhen në zonën e Astirit, dhe nga ana tjetër shohim tek urgjenca qytetarët të cilët kanë mbërritur aty të lënduar si pasojë e përplasjes me policinë. Aty është kolegja Ema Shazivari, me cilën ne do komunikojmë në këto momente. Ema, të përshëndes drejt për së drejtin nga studio, çfarë po ndodh tek trauma dhe sa ka qenë numri i plagosurve që kanë mbërritur aty? Samena, të përshëndes, ne ndodhemi në spitalin e traumës në Tiranë, përkatësisht tek urgjenca, ku sapo kanë mbërritur dy të plagosurit e parë të zonës së Astirit. Bëhet fjalë për banorë të zonës, të cilët janë përkeqësuar për shkak të gazit Lotsjelles, i cili është përdorur që në orët e para të mëngjesit për shkak të aksionit që po ndodh në zonë. Në fakt, siç duket edhe nga pamjet që ne ju kemi sjell në redaksi, bëhet fjalë për dy persona të cilët janë plagosur dhe njëri prej tyre, me sa më konfirmojnë mua, ndodhet në gjendje të rëndë, pra ka pasur komplikacione dhe i është nështruar pra një ekzaminimi të detajuar. Të kuptoj, pra marrë se ke parë njëri prej personave i cili ka mbërritur ka qenë në gjendje të rëndë si pasojë e gazit Lotsjelles i cili është hedhur. Po, bëhet fjalë për personin e parë i cili ka dalë nga ambulanca, i cili është edhe i shtrirë, siç duket edhe nga pamjet, janë të dy në moshë të madhe, me sa më thon persona stafi pra i spitalit të traumës, dhe njëri prej tyre pra më thon që është në gjendje të rëndë. Të kuptoj. Mirë, ne do të jemi sërish së bashku në komunikim për të tjera zhvillime nëse do ketë aty. Unë të falenderoj për momentin për këtë komunikim që kemi realizuar së bashku. Faleminderit edhe juve. Kemi qenë me kolegën Ema Shazivari, tashmë jemi me pamjet, shohim edhe fadroma, ekskavatorë të cilët janë në zonën e Astirit. Shohim nga njëra anë qytetarë të cilët të lëvizin aty, nga ana tjetër shohim njësër përfaqësuesisht të forcave të policisë, po ashtu përfaqësues të IKMT-s. Ka pasur në fakt që në orën 6 e pak minuta të mëngjesit një përplasje mes banorëve të Astirit dhe forcave të policisë. Kanë qenë të shumtat e banorëve të cilët janë shoqëruar në furgonet e policisë janë marrë në mënyrë të dhunshme. Shumica prej tyre kanë qenë gra, kanë qenë aktivistë të cilët janë bashkuar kësaj proteste për të mbështetur banorët. Po ashtu, nga ana tjetër, mënyra dhunë është ushtruar edhe ndaj gazetarëve. Ne kemi pasur mundësi të ndjekim paktën referuar edhe dy gazetarëve të Fox News, ndërkohë që njërës i është tretur nga dora mikrofoni dhe për pasojë e gazit Lotsjelles ka qenë në gjendje të fikti për disa minuta, e ndërkohë nga ana tjetër edhe kolegja Disa e cila ndodhet aty përveç Fionës ka pasur një moment kur forcat e policisë, pra ka qenë një polic i cili e ka tërhequr madje më pas rreqjes duke e shtyrë. Ndërkohë, në fakt, janë pamje të cilat ne jemi duke ndarë, nga ana tjetër ka edhe persona të cilët kanë mbetur të plagosur, siç ne komunikuam me kolegen Ema Shazivari, e cila ndodhet tek urgjenca pranë spitalit të traumës. Aty është një person i cili është në gjendje goxha të komplikuar si pasojë e gazit Lotsjelles i cili është hedhur. Ndërkohë, nga ana tjetër janë kolege të cilat ndodhen pranë zonës së Astirit, Fiona Qela dhe Disa Mahmutaj, të cilat janë duke ndarë me ne detaje, pavarësisht se tashmë forcat e policisë kanë arritur që të lënë gazetarët, pra të largojnë gazetarët nga banorët. Gazetarët, siç ne shohim nga pamjet, ndodhen aty ku janë edhe forcat e policisë, ndërkohë që banorët janë në anën tjetër. Sipas informacioneve të cilat vinë nga koleget në terren,
Thuhet që një pjesë e banorëve janë shoqëruar, ndërkohë sipas avokatit banor i zonës, zotit Arzan Manushaqe, një pjesë e banorëve janë shoqëruar dhe të tjerët janë shpërndar. Është ky informacioni më i fundit, to janë pamje të minutave të mëparshëm, pra ato orë 6 e pak minuta të mëngjesit, kur banorët kanë hedhur molotov ndaj forcave të policisë, ndërsa nga ana tjetër janë ambulancat të cilat kanë mbërritur pranë spitalit. Kjo është një tjetër ambulancë në fakt e cila ka mbërritur tek urgjenca. Kujtojmë që 2 ambulanca kanë mbërritur më parë. Kjo është një tjetër që do thotë se ka të tjerë të lënduar nga kjo përplasje forcave të policisë me banorët. Jemi duke ndjekur është një përfaqësues i policisë, i forcave të ndërhyrjes së shpejta, i cili ka ardhur me ambulancë në këto momente pranë urgjencës tek spitali i traumës. Janë të pamje drejt për drejta të cilat ne jemi duke ndjekur në këto momente. Kjo është situata në zonën e Astirit. Është kjo një panorama të cilën ne jemi duke parë në këto momente. Sipas kolegis e cila ndodhet tek urgjenca, Ema Shazivari, janë 2 efektiv të policisë të cilët janë plagosur gjatë përplasjes me banorët. Shohim forca të shumta në fakt policisë, forca të shumta të ndërhyrjes së shpejtë dhe nga ana tjetër ne shohim edhe fadroma ekskavatorë të cilët janë në zonën e Astirit, por tashmë policia ka ndarë gazetarët nga banorët dhe është paksa e vështirë për të mësuar mbi situatën tek banorët, se çfarë po ndodh konkretisht me banorët e Astirit. Jemi me këto pamje të drejtë për drejta në këto momente. Në fakt, banorët kanë qëndruar gjatë gjithë natës në gatishmëri si pasojë e ultimatumit i cili u dha gjatë javës së shkuar, që deri ditën e hënë kishin ultimatum për të liruar banesat e tyre. Në të kundër do të ndërhyej nga forcat e policisë dhe përfaqësuesit e IKMT-s dhe në fakt gjatë të gjithë ditës dje banorët kanë qenë të mobilizuar, po ashtu edhe gjatë natës. Banorët kanë qëndruar gjatë të gjithë natës pranë rrugë në tek sheshi Shqiponja, me qenë se aty e kanë cilësuar edhe si pikën kyçe nga ku do ndërhyej në mënyrë që të ndalonin avancimin e policisë. Ndërkohë që ne i kemi ndjekur pamjet e drejta për drejta në këto momente, ne kemi parë se si janë përplasur forcat e policisë po ashtu me banorët e Astirit. Ja, jemi duke parë në këto momente se si janë duke u shëmbur shtëpit. Do t'jemi në këto momente në një komunikim me zonjën Lindita Protoduari, banore e Astirit, me cilën ne do komunikojmë. Lindita, përshëndetje, çfarë po ndodh aty tek ju? Çfarë po ndodh tek Unaza? Përshëndetje, banorët të gjithë të Unazës së Re janë u kanë rënë fikt, janë mbytur nga gazi kësaj policie. Burrat po na hidhen çati, nuk e dim çfarë po bëhet. Luft. Ju ku jeni vendosur tani, zonja Lindita? Jemi këtu tek Skënderdoda, na ka hapur një dhomë. Jam në gjendje të fikti fare. Çfarë plani keni tani? Si do të vijojë mbrojtja e banesave nga ana juaj? Nuk të jap do të gjuvat se jam të merë. Ju kuptoj. Filluam prishet. Po, e drejt, jemi duke i parë nga pamjet. Zonja Lindita, çfarë ka ndodhur gjatë këtyre ditëve? Ju keni mundur të largoni pajisjen nga banesat tuaja, apo banesat janë ashtu të kompletuara me gjitha pajisjet siç ju i keni pasur? Neve jemi në lotin 3, këtu është loti parë, kam filluar tani, nuk e di si jap do të gjuvat. Janë njerëzit në gjendje. Ju kuptoj, gjatë ditëve ku ju është dhënë edhe ultimatumi, pasi ka pasur ultimatum deri ditën e hënë, keni pasur ultimatum për të larguar objektet. Ju keni bërë ndonjë lëvizje, keni lëvizur objekte nga banesat tuaja? Jo, neve nuk jemi lëvizur. Pra që do rezistoni deri në fund, duke lënë gjithçka brenda në shtëpi ashtu siç kanë qenë. Patjetër që do rezistoj. Patjetër. Ju kuptoj. Unë ju falenderoj shumë, zonja Protoduari, që në mes gjithë kësaj situate mundët të komunikoni me ne.
Kemi qenë me zonjën Lindita Protoduari, në fakt një ndër zonjat e cila ka qenë të jetë aktive gjatë një viti protest, kuptohet që edhe gjendja është të jetë e rënduar psikologjike e banorëve të Unazës, jo vetëm psikologjike në fakt, edhe ka pasur edhe lëndime fizike tek një pjesë e mirë e banorëve, si pasojë e gazit Lotsjelles i cili është hedhur, si pasojë më pas edhe dhunës së ushtruar ndaj banorëve të cilët janë marrë në mënyrën më të dhunshme, siç ne i kemi parë edhe nga pamjet. Ka nisur pra prishja e objektit të parë të cilin ne e kemi ndjekur përpara pak minutash. Janë këto pamje të cilat ne jemi duke ndarë së bashku drejt për së drejti, pra ka nisur me shëmbje në zonën e Unazës. Shëmbjet ka nisur në lotin e parë, siç u shpreh edhe zonja Protoduari me cilën ne kemi komunikuar për pak sekonda, meqense gjendja e saj psikologjike është e rënduar, siç ne kemi ndjekur edhe nga komunikimi të cilin kemi realizuar. Ajo shprehur se një pjesë e banorëve janë shoqëruar, një pjesë tjetër janë shpërndar, por çka është më e rëndësishme, nuk është lëvizur as një objekt nga banesat e këtyre banorëve. Objektet janë lënë të gjitha në shtëpi pavarësisht ultimatumit të dhënë. Banorët nuk kanë lëvizur as një objekt nga banesat e tyre. Ne kemi ndjekur pamjet drejt për drejt, vijojmë akoma që të jemi me dy plane, nga një ran janë forcat e policisë dhe nga ana tjetër janë përfaqësues të IKMT-s të cilët kanë nisur me shembjen e objekteve. Është objekti i parë i cili është shëmbur, në të cilin është ndërhyr. Janë të pamje të cilat ne ndjekim, janë furgonet e policisë që vijojnë të qëndrojnë aty, të gatshëm për shoqëruar qytetarët, ashtu siç ka ndodhur përpara disa minutash, përpara thuajse një ore kur ne kemi nisur edhe me transmetimin ton live. Ja, është objekti i cili është duke u shëmbur, është objekti i parë ndaj të cilit ka nisur shembja. Kanë rezistuar për një vit e ca ditë banorët e Unazës, kanë pasur thirrje të vazhdueshme në fakt për mos shëmbjen e banesave të tyre, thirrje të vazhdueshme për të dëmshpërblyer, pasi janë banorë të cilët kanë bërë vazhdimisht thirrje për bisedime me përfaqësues të qeverisë, vazhdimisht janë shprehur se nuk janë kundër ndërtimit të çfarëdo lloj gjëje që është planifikuar të ndërtohet aty, por në radhë të parë të dëmshpërblehen për banesat e tyre, pasi mundi i gjithë jetës nuk mund të lihet aty, të shkatërohet dhe të mos marrin asnjë dëmshpërblim për banesat e tyre. Ne jemi duke i ndjekur në këto pamje të drejtë për drejta, tani më është ndërhyr, është objekti i parë i cili është duke u prishur, banesa e parë e cila është duke u prishur nga mjetet të cilat ne i shohim në këto momente. Janë banorët të cilët tashmë një pjesë janë shoqëruar, një pjesë tjetër janë të shpërndar, pasi janë të traumatizuar nga e gjithë situata e ndodhur dhe nga mënyra se si është ndërhyrë, është ushtruar dhun ndaj banorëve, janë shoqëruar në mënyrë të dhunshme banorët të cilët thjesht po mbronin banesat e tyre, për të cilat nuk ka pasur asnjë diskutim nga përfaqësues të qeverisë dhe nga ana tjetër nuk u është ofruar asnjë dëmshpërblim me vlerën e tregut të referuar banesave të këtyre qytetarëve. Në fakt, jemi duke ndarë informacione me flesh, jemi duke ndarë pamje të drejtë për drejta nga zona e Astirit, aty ku është ndërhyr tashmë në prishjen e objekteve. Ka zgjatur një vit e ca ditë rezistenca e këtyre banorëve, të cilët nuk kanë larguar asnjë gjë nga shtëpitë e tyre vijojnë të jenë të mobiluar ashtu siç kanë qenë, me gjitha pajisjet brenda dhe në mënyrë të tillë po bëhen edhe shëmbjet, duke u shëmbur gjithçka që kanë brenda atyre mureve. Janë të pamje të cilat ne jemi duke ndjekur në këto momente, janë pamje të drejtë për drejta. Fox News ka nisur që herët sot transmetimin, pra që në momentin kur kanë mbërritur forcat e policisë, që në momentin kur kanë mbërritur forcat e policisë në vendin e ngjarjes. Janë forcat shumëta policie, forcat ndërhyrjes së shpejtë, po ashtu edhe media ndaj të cilave ka pasur një reagim të dhunshëm nga forcat e policisë.
Jemi duke ndjekur pamjet, forcat e policisë kanë arritur që shoqërojnë një pjesë të banorëve, një pjesë tjetër janë shpërndarë, siç u shpreh edhe zonja Protoduari, shohim ambulancën e cila ka mbërritur në vend pranë Unazës, nga ana tjetër shohim furgonet e policisë, të cilët vijojnë të qëndrojnë aty të rreshtuar. Ndërkohë janë edhe punonjës të policisë, përfaqësues të IKMT-s. Ne kemi pasur komunikime edhe me kolegët të cilat ndodhen në terren dhe janë duke ndjekur të gjithë ngjarjen. Ka persona të cilët janë të lënduar, janë 2 banorë të cilët janë lënduar gjatë ditës sot, gjatë përballjes mes policisë dhe banorëve, po ashtu edhe 2 efektivë të forcave të ndërhyrjes së shpejtë të cilët janë lënduar gjatë përplasjes mes 2 palëve. Janë dërguar me urgjencë drejt spitalit, drejt spitalit të traumës tek urgjenca aty. Ndërkohë, banorët vijojnë tashmë të jenë në gjendje të jetë rëndë psikologjike pas një viti e carë rezistencë dhe kanë arritur që të ndërhyjnë tashmë përfaqësues të IKMT-s për të shembur banesat e tyre. Kanë qenë pamje në fakt të jetë rënda ato të cilat ne kemi transmetuar që në nisje të ditës sot pasi është hedhur gaz Lotsjelles nga forcat e policisë duke lënë në gjendje të fikti një pjesë të banorëve, po ashtu edhe gazetar, siç ka qenë edhe kolegja jon Fionacela, e cila ka qenë në një gjendje të tillë për disa minuta pasi është prekur nga gazi Lotsjelles. Jemi me pamjet, janë pamje ekskluzive këto të cilat jemi duke transmetuar në këto momente. Janë forcat e policisë, është ambulanca, siç ne shohim nga pamjet, e cila vijon të qëndrojë në zonë. Gjatë ditës sot kanë qenë banorët e Astirit të cilët janë përpjekur të rezistojnë dhe të mos lejojnë depërtimin e forcave të policisë dhe të përfaqësuesve të IKMT-s. Është ky momenti kur është nisur me shembjen e objektit të parë. Jemi me këto pamje duke ndjekur atë se çfarë ka ndodhur në zonën e Astirit, ka nisur shembja e objekteve. Është ky objekti i parë i cili është shembur gjatë ditës sot. Ne kemi mundur të realizojmë për pak minuta një komunikim me zonjën Lindita Protoduari, një nga zërat në fakt më intensiv të protestës së banorëve të Astirit, e cila ndodhej në gjendje të jetë rëndë psikologjike. Ajo është shprehur se një pjesë e banorëve janë ndaluar, ndërsa një pjesë tjetër janë shpërndar. Është shprehur madje ndër të tjera që burrat dhe djemt janë shpërndar në shtëpi, disa janë duke hipur mbi çatit e shtëpive, se si do vijojë më pas. Situata mbetet për të parë, pasi banorët e Astirit janë shprehur të vendosur se janë gati të japin edhe jetën e tyre për banesat të cilat po u preken, pasi tashmë kanë nisur fadromat, ekskavatorët me prishjen e objekteve të tyre. Jemi duke ndjekur pamje të drejtë për drejta në këto momente nga zona e Astirit, pra nga zona e Unazës. Është ndërhyrë në objektin e parë, i cili po shëmbet dal nga dal për të vijuar më pas me të tjera objekte. Kemi transmetuar që në nisje të ditës sot, në fakt ka 3 ditë që banorët janë mobilizuar ashtu si asnjëherë tjetër. Kujtojmë që gjatë javës së shkuar ka pasur një ultimatum për banorët. Deri ditën e hënë ju dha ultimatum banorëve për të liruar banesat e tyre. Banorët sigurisht që nuk bën asnjë veprim për lirimin e banesave, meqense vijojnë me rezistencën e tyre. Dhe më pas gjatë ditës dje që në mëngjes kemi pasur mundësi të shohim banorët tek rreth rrotullimi i Shqiponjë ose tek sheshi Shqiponja i njohur ndryshe. Kanë qenë banorët të cilët kanë qëndruar aty duke u shprehur se nga policia, forcat e IKMT-s janë bërë gati për të ndërhyrë për shëmbjen e banesave të tyre, por ndërkohë ata janë shprehur se do vijojnë me rezistencën, kanë qëndruar aty gjatë gjithë mbrëmjes deri mëngjesin e ditës sot, ku janë përballur me forcat e policisë. Ka pasur Molotov të hedhur ndaj forcave të policisë, gaz Lotsjelles nga ana e policisë ndaj qytetarëve.
Pra, një përplasje e cila nuk ngjan as pak me një realitet normal një vendi demokratik. Shohim nga ana tjetër një tjetër ndërtesë e cila është duke u prishur në këto momente, pra kanë vijuar fadroma ekskavator prishjen e banesave njëra pas tjetrës. Është e dyta banesë e cila po prishet në këto momente. Shohim është tenda e cila është hedhur për tokë e para, tani më shohim me ndërhyrjen në banesë. Janë të shumta forcat e policisë të cilat ndodhen në zonën e Astirit, si asnjëherë tjetër në fakt shohim forca policie, janë forca të ndërhyrjes së shpejt, një numër i lartë të cilët shoqërojnë ekskavatorët, fadromat që po prishin këto objekte, këto banesa. Jemi duke i parë përmes këtyre pamjeve të cilat jemi duke transmetuar live në këto momente. Fox News, i cili ka ndjekur që në nisje protestën e banorëve të Astirit, pra që vitin e shkuar, me qenë se kjo protestë bën një vit e ca ditë që mbahet, dhe vazhdimisht ka qëndruar pranë banorëve duke transmetuar live çdo gjë që ka ndodhur, çdo zhvillim që ka pasur pranë këtyre banorëve, pranë kësaj zone, po ashtu duke pasur vazhdimisht edhe të ftuar në studio të cilët janë shprehur për mënyrën se si kanë jetuar për gjithë këto muaj me radhë, anktin që kanë ndjerë, stresin që përjetojnë banorët, dhe nga ana tjetër kanë diskutuar edhe për vijimsinë, për planin e tyre hap pas hapi, por që tashmë mbërrim në pikën kur ndërhyet në unaz, kur ndërhyet në prishjen e objekteve. Është objekti i dytë ky, tek i cili është duke u ndërhyr gjatë ditës sot, dhe siç duket do vijohet objekt pas objekti. Është hequr tenda e këtij objekti, janë hequr po ashtu edhe kolonat të cilat kanë qenë në hyrje. Nga ana tjetër këto janë pamjet nga urgjenca, siç ne jemi duke i ndjekur në këto momente, është ambulanca e cila ka mbërritur me të tjerë persona të lënduar. Ndërkohë, sipas informacioneve të cilat vijnë nga koleget në terren, shkon në tren numri i efektivëve të policisë, numri i efektivëve të lënduar, pasi 2 kanë mbërritur disa minuta më parë dhe i treti ka mbërritur në këto momente. Jemi duke ndjekur përmes pamjeve të drejtë për drejta, duke bërë që të shkojë numri të lënduarve në 5, janë 2 banorë, po ashtu edhe 3 efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, të cilët kanë mbërritur pranë urgjencës tek spitali i traumës. Teksa shoqërohen personat të cilët janë lënduar për të marrë ndihmën mjekësore, nga ana tjetër ne shohim ndërhyrjen në banesa, në objekte që po bëhet nga përfaqësues të IKMT-s, po ashtu edhe nga mjetet si fadroma dhe ekskavator. Shohim forca të shumta të policisë, vlen theksohet kjo pasi ka pasur një mobilizim të policisë në një numër që nuk e kishim parë më parë, të paktën për shëmbjen e objekteve apo të ndërtesave. Banorët janë të gjithë të shpërndar, përveç atyre të cilët janë ndaluar nga policia dhe janë shoqëruar për në komisariat. Jemi me këto pamje, një ambulancë vijon të qëndroj aty, pra të qëndroj në vendin ku po zhvillohet e gjithë ngjarja. Ndërkohë, nga ana tjetër, ne shohim edhe plane të forcave të policisë, të mediave, të cilët vijojnë të jenë në vendin e ngjarjes, pra vijojnë të jenë tek unaza. Jemi duke ndjekur pamjet live, kujtojmë që ka pasur dhunë të ushtruar edhe ndaj gazetarëve, kanë qenë koleget tona të cilat ndodhen në terren, kolegja Fiona, po ashtu edhe
kolegja Disa. Fionës në fakt ndaj Fionës është prekur nga gazi Lotsjelles, ka qenë në gjendje të fikti për disa minuta, i është hedhur tej mikrofoni nga forcat e policisë. Madje ajo dhe në momentin që ka raportuar pa mikrofon. Shohim tashmë brenda ambienteve të urgjencës të shoqëruarit nga ambulanca, pra efektive të cilët kanë mbetur të plagosur. Jemi me pamjet e drejt për drejta. Po ashtu mësojmë tashmë që në zonë i pranishëm është edhe zoti Idi Paloka, i cili ndodhet aty. Ja, në këto momente ne jemi duke parë edhe njën nga efektivet e policisë, i cili ka mbetur i lënduar nga përplasja me banorët e Astirit. Është ambulanca e cila ka mbërritur në urgjencë tek trauma, janë pamje të cilat ne jemi duke transmetuar. Kjo është momenti i nisjes së prishjes së objekteve. Pra ka nisur në mënyrë të njëpasnjëshme prishja e objekteve, qoftë banesa apo objekte të tjera në Unaz. Jemi me pamjet duke ndjekur tashmë një tjetër plan nga lart. Shohim një tjetër plan, një plan i cili është më nga lart, ku shohim ndërhyrjet në këtë objekt i cili po dëmtohet tashmë. Unazës mund të dallojmë se si është e pozicionuar edhe policia në këtë rast. Pra shohim është një rresht i gjatë i forcave të policisë të cilët ndodhen në zonë. Ja shohim në këto momente, pra i gjithë vendi është i rrethuar me forca të policisë, po ashtu përfaqësues të IKMT-s me fadroma, me ekskavator, të cilët janë duke shëmbur objekte. Jemi duke ndjekur në këto momente pamje, është një ndërtesë të cilës janë hequr tendat që ka pasur aty. Janë të pamje të drejt për drejta, të cilat Fax News është duke ndarë për gjithë ju shikues që po na ndiqni. Kemi nisur transmetimin sot që në orën 6 të mëngjesit, që në momentin kur forcat e policisë kanë mbërritur pranë zonës së Unazës, kemi transmetuar së bashku live edhe momentin kur janë përplasur banorët me forcat e policisë, njëra palë Molotov dhe me gur dhe pala tjetër me gaz Lotsjelles. Janë këto pamje të cilat jemi duke ndjekur, pamje nga lart, ku shohim forcat e shumta të policisë të cilët qëndrojnë në zonë tashmë, në zonën e Astirit. Janë të shumta forcat e policisë, ne kemi parë se si është pozicionuar edhe policia dhe se sa shumë prej tyre janë mobilizuar në zonën e Astirit. Jemi duke ndjekur ekskavatorët, fadromat të cilat afrohen tashmë drejt objekteve. Kemi parë tek shemben tenda, tek shemben mure rrethuese, tek shemben kolona të cilat janë të parat ndër objekte që po shemben
siç ne i shohim edhe nga pamjet në këto momente. Jemi me këto pamje të drejtë për drejta, të cilat jemi duke transmetuar prej disa minutash. Këto janë pamje të tanishme, pra të asaj se çfarë po ndodh tek zona e Astirit. Shohim forcat shumta të policisë, përfaqësues të IKMT-s, po ashtu edhe mjetet fadroma ekskavator, të cilët ndodhen në zonën e Astirit, pra në Unaz, edhe po vijojnë me shëmbjet ndaj banesave të këtyre banorëve, të cilët më shumë se një vit ka që mbrojnë banesat e tyre. E theksojmë që gjendja e shtetit e rënduar e banorëve, gjendja psikologjike ka pasur të nduar ndër randët e banorëve si pasojë e gazit Lotsjelles, i cili është hedhur nga forcat e policisë. Është kjo një panoramë më e gjerë e pamjeve e situatës që ndodhet tashmë tek Unaza, tek zona e Astirit. Ndërkohë që shëmbjet janë duke u bërë njëra pas tjetrës, janë marrë me radhë objektet, nisur nga objekti i parë duke vijuar më pas tek të gjithë të tjerët me radhë. Jemi me dy plane, nga një ranë shohim planin nga afër, ku janë forcat e policisë, të cilat janë të rreshtuara aty, dhe nga ana tjetër jemi me planin më gjerë, ku dallohen edhe objektet të cilat janë duke u prishur nga fadromat dhe ekskavatorët. Jemi duke ndjekur këto plane të drejtë për drejta në këto momente. Në fakt edhe gazetarët nuk janë lejuar që të depërtojnë më tej, pra të jenë pranë banorëve, dhe banorët në gjendje në cilën janë nuk kanë pasur mundësi të komunikojnë me mediat dhe nuk dihet se çfarë po ndodh në anën tjetër, pra në anën e banorëve. Zonja për të duarin me cilën ne kemi komunikuar më herët, është shprehur se banorët janë shpërndar, një pjesë e djemve dhe burrave janë duke hipur mbi çatit e banesave, kështu është shprehur zonja për të duari, ndërsa pjesa tjetër janë të shoqëruar, një pjesë janë lënduar, të tjerë ndodhen të traumatizuar nga ngjarja, janë shpërndar banorët. Shohim se si janë rreshtuar edhe forcat e policisë, duke bllokuar tani më edhe këtë aks rrugor dhe duke mos lejuar lëvizjen e asnjë automjeti. Ndërkohë këto janë plane të minutave më parë, pra të orës 6 e pak minuta të mëngjesit, të mënyrës se si janë shoqëruar banorët. Shohim banorët të cilët ndodhen pranë disa objekteve dhe merren me forcën nga policia. I shohim edhe në këto momente se si ndalohen banorët. Pra janë banorët të cilët ndodhen në një bar kafe aty dhe merren në këtë mënyrë nga forcat e policisë. I shohim nga pamjet se si shoqërohen banorët. Janë të gjithë këta banorë të cilët janë të shoqëruar në polici. Shohim se si edhe banorët të cilët i përkasin moshave të treta tërhiqen zvarr në rrugë dhe shoqërohen në drejt furgonëve të policisë. I shohim në këto momente. Ndërkohë që në këto momente do të jemi në një komunikim me zotin Ervin Goce, i cili është shoqëruar pak më herët, ne e shohim përmes këtyre pamjeve. E kemi në telefon zotin Goce. Përshëndetje zoti Goce, jemi së bashku drejt për së drejti nga Fax News. Atëherë do doja të daleshim pak tek shoqërimi juaj dhe tek gjithë situata e krijuar aty. Atëherë situata është
për mua kufite e sulmit të shtetit ndaj qytetarit. Ishte një mësymje e frikshme, domethënë nuk ishte absolutisht edhe kursimi as për fëmijë, as për gra, as për asgjë. Dhe ishte thjesht një krejë zone, kapi njerëz siç lidhe fare edhe në për kafeneve. Kështu ishte thjesht një batërdi zone. Sepse s'kishte asnjë organizim dhe asnjë minimumi administrimi të situatës. Imagjinoni që policat ishin aty, makinat e civilëve kalonin aty, dhe makinat e civilëve hanin gurët nga Banore e Astirit, domethënë komplet pa dashje dhe mënyrë rastore. Tani kuptojeni vetë se çfarë lloj situate, do të është thjesht dhunë, dhe këta nuk dinë sa ushtrojnë dhunën, sepse na ish barbar sa nuk arrin dot as me administru dhunën. Dhe praktikisht janë duke ushtruar për mua, domethënë për konsideratën time, duke ushtruar një genocid ndaj këtyre banorëve, sepse edhe mbas reagimit të OKB-s, mbas reagimit të avokatit Pollit, mbas reagimit të shumë institucioneve, të ku i thanë që mos i lër pa shtëpi, ato nuk pyesin, tani kanë fshirë gjithë, nuk e di sa mund të arrestojnë, 300 e diun që janë arrestuar, nuk e di sa mund të arrestojnë tjerë. Ju kuptoj, ne kemi fiksuar zoti Goci edhe momentin kur ju jeni shoqëruar nga policia. Ju personalisht ku gjendeni tani, jeni lënë lirë, çfarë ka ndodhur teksa jeni shoqëruar nga policia? Jo, unë jam qeli, jam te komisariati numër 3. Po? Ka një kështu krehje me fshes, domethënë maksimumi që ndodh si procedurë është si e ke emin dhe rrasu brenda, praktikisht i kanë mbush qelit plot. Dhe është kjo lloj situate, domethënë është asnjë nuk e di, shumica prej këtyre kanë qenë për kafenera. Ju kuptoj, dhe teksa komunikojmë së bashku ka banorë të cilët po dalin nga banesat e tyre në këto momente dhe kësa po ndërhyet për t'i prishur, po? Nuk e di, nuk e kam të informacion të një të shoh. Ju kuptoj, janë shumë të tjerë të cilët janë shoqëruar ashtu si ju së bashku me ju, sepse kemi parë disa furgon policie të cilët janë mbushur me banorë të unazës. Janë me 10 po, mësë me qindra, dhe mësë pak nga që pash... Të cilët janë shoqëruar ashtu si ju, janë marrë me forcën nga policia. Po, me grabë dhe, unë, jemi sinqert, nuk pata mundësi me mushtru dhunë, sepse isha i moment, isha komplet i shkutur nga vendodhja, edhe prap erdhën morën dhe... Ju kuptoj, kanë qenë 5 policë të cilët ju kanë tërhequr, e shohim nga pamjet. Çdo individi që ishte aty i morën, i shoqëruan të gjithë, ishte krejë zonë pastrim, nuk kishte lidhje fare as me ata që gjuni me gur, as ata nuk kishte lidhje, ishte thjesht një demonstrim force për të dhënë një shembull dhe për të komunikuar dhunë dhe frikë dhe terror në popull. Ju kuptoj. Ndërkohë që ju siç e tha, të vionit jeni i arrestuar, pra vionit jeni në komisariat në polici. Jam i shoqëruar, po. Jam i shoqëruar, nuk e di absolutisht arsyen, se unë në atë kohë isha dhe larg asaj, nuk kam dhënë njëri asnjë llogari, më thanë rri urtë aty edhe kanë marrë pa fund. Kanë marrë pa fund, po të tjerë që ishin këtu me mua që linjë, ideal doli edhe nuk e di se po e trumbë, ishte shumë i dëmtuar, dhe e kishin masakruar, i kishin ngoditur hundë edhe në vende tjera. Ju kuptoj, pra ka dhe persona të lënduar, përveç të shoqëruar ashtu si ju. Po, janë të gjithë goditur. Unë më goditën një 2 herë kështu lehtë, domethënë me shkop, po nuk s'mund ta quaj dhunë, domethënë krahasuar me ato që thuan. Ju kuptoj. Këtu në qeli një djalë që kishte me hundë më duk sigurisht gati të thyer, domethënë, edhe e morën në dorë, nuk e di as po e çuan. Ju kuptoj. Unë ju falenderoj shumë për këtë komunikim cilin ne kemi realizuar së bashku. Okej. Faleminderit, ju përshëndes, faleminderit. Kemi qenë me zotin Ervin Goci, i cili është i shoqëruar në polici. Ndërkohë që ne përmes pamjeve shohim tashmë që kanë mbërritur aty edhe zoti Flamur Noka, zoti Kleviz Balliu, po ashtu zoti Edi Paloka ka disa minuta, i cili ka mbërritur në Unaz, aty ku tashmë kanë nisur edhe shambjet e objekteve. Jemi duke ndjekur në këto momente pamje të drejt për drejta, ndërkohë që nga ana tjetër ka informacione nga kolegja Ema se pranë spitalit pranë traumës të urgjenca ka edhe 2 banorë të tjerë të cilët kanë mbërritur të lënduar me urgjencë, ndërkohë që ka edhe një tjetër ambulancë e cila është tashmë ka mbritur pranë ambienteve të spitalit
por që mbetet për të parë numri personave të cilët janë të lënduar. Jemi duke ndjekur këto pamje të drejt për drejta, janë edhe përfaqësues të opozitës të cilët kanë mbritur. Këto janë pamje nga urgjenca të shoqëruarve të banorëve të cilët janë sjellë nga ambulanca. I shohim në këto momente, pra kanë qenë 2 banore të cilat tashmë janë në urgjencë. Ndërkohë që në këto momente do t'jemi me zotin Edi Paloka, i cili ndodhet tek Unaza. Përshëndetje zoti Paloka, jemi së bashku drejt për së drejtin nga Faksios. Ju gjendini aty, çfarë po ndodh tani dhe si është pritur e gjitha kjo nga ju? Tu besoj ju keni qenë televizioni vetët që keni ndjekur ngjarjet minutë pas minute. Tu nuk jemi më në Shqipërinë e 2019-s, tu jemi në Kosovë në sulmuar nga Miloševići. Sepse Rama, pasi u kut me Vučićin, ka mbledhur sot gjithë forcat e policisë, me forca speciale, me forca bashkiake, gjitha, nga me kuqët e maç, i ka sjellë tu dhe ka sulmuar shqiptarët në pikë mengjesit, me gaz, me hen, ka munduar, kë kanë mundur, kanë burgosur. Ju kuptoj. Zoti Paloka, këto banor ka 1 vit që protestojnë, 1 vit e ca. Si do të vijohet tani? Çfarë do të ndodhë tani me këta banor? Përderisa në krye të qeverisë jetë një flet si Rama, dhe në krye të bashkisë një flet tjetër si Erjon Veliaj, nuk mund ndodhë gjë tjetër me këta banor dhe me gjithë shqiptarët përveç e keqja. Vetëm kia mund të presin shqiptarët nga ta. Pa u qërruar këta pyetje të tjera, asnjë e mirë nuk mund të për shqiptarët. Sigurisht, ne jemi këtu për t'ju dhënë mbështetje morale, sepse siç e shihni, është e pamundur që veprohet ndryshe me ta. Jam me mira forca policie, përfshi forca speciale, thash dhe me gjitha mjetet e dhunës dhe represionit. Vetëm një gjë që mund bëjnë shqiptarët është që rrojnë të mjera. Vetëm pasaj shpresojnë që gjëra do të rregullohen. Sigurisht edhe për banorët e Unazës së Re, ne kemi një marrëveshje me ta, ka bërë Partia Demokratike një marrëveshje me ta, dhe sigurisht që në momentin që ne do të jemi në pushtet ka banorë, për aq sa mund kompensohen, do të kompensohen drejtësisht. Në pjesën tjetër, thash, ka vetëm një gjë të bërë për qërruar këta pjera nga pushteti. Ju kuptoj, pra ajo çfarë mund të ofroni ju për banorët e Unazës është që me ardhjen në pushtet të Partisë Demokratike në momentin e parë që të ndodh kjo, do të dëm shpërbleni me vlerën reale të tregut për banesat e tyre? Do të dëm shpërblen për çdo dëm që është bërë nga kjo qeveri kriminale. Në gjithë momentin që Partia Demokratike do të vinë në pushtet. Ju kuptoj, po? Por sigurisht ne nuk mund të dhunën që është ushtruar ndaj tyre, terrorin ndaj fëmijëve të tyre, se nuk ka kompensim që e lamë. Po këto sigurisht do ta kompensojnë Velia dhe Rama, ditën që prangat do vijnë durët e tyre. Sepse to e bëjnë gjithë të shkatërim, gjithë të dhunë dhe terror, po e bëjnë vetëm për të futur ca miliona tjera në xhepat e tyre të qindru. Shkatrojnë, sulmojnë shqiptarët, sulmojnë popullin e tyre, sepse ju duhen ca miliona më shumë. Jo e dini shumë mirë që projekti i famshëm i kësaj Unaze është kapur në 10 trashëgimje dhe akte korruptive. Ka vajtur deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Korrupsioni dhe falsifikimet që janë bërë në këtë tender. Dhe ndonë që të burgosen e futen burg ata që kanë kryer akte të korrupsionit, ata vazhdojnë të jenë kryer të shtetit, kurse banorët e shkret arrestohen, dhundohen, burgosen, helmohen me gaz bashkë me fëmijët dhe gjysma tyre sot o janë në spital, o janë në për qenit e burgut. Ju kuptoj, zoti Paloka, ju keni pasur mundësi të komunikoni me disa nga banorët, me qenë se keni qenë vazhdimisht afër tyre në protestat e mbajtura dhe as ju nuk ju kanë lejuar për të shkuar pranë tyre, me qenë se mediat jo, nuk lejohen. Për fat keq, unë isha dëshmitar edhe
me mediat që gazetarët u shtyrë si t'ishin rrugats. Edhe në këtë moment, jo në momenti kur e sulmuar me gaze, me gjitha mjetët e tjera, por në këtë moment që është, le të themi, moment që tje, gazetarët dhe qytetarët që kërkojnë kalojnë në këtë zonë, kanë punën këtu, kanë familje, kanë shtëpi, nuk lejohen kalojnë. Kështu që as bëhet fjalë që të kemi as ne, si ish deputet. Ju kuptoj, pra si nuk ju lënë të avanconi më tej, vetëm aty ku është vendosur kufiri, nëse mund ta quajmë policor. Nuk lën gazetarët, nuk lën qytetarët që janë shpijat apo punën, dhe duhet të shkojnë punë. Ne jo, as bëhet fjalë. Ju kuptoj, ju do vijoni të qëndroni aty gjatë të gjithë ditës, gjatë mbrëmjes? Po ne do qëndrojmë po këtu tani më, kjo është thash, ku nuk jemi më në Shqipërinë e vitit 2019, ku jemi në Kosovën e pushtuar nga serbët. Ne jemi me duar, ta janë me të gjitha mjetët e represionit. Ta ndodhin Kosovën e sulmuar nga Miloševići, që shqiptarët të detyruan të bërkisin shtëpitë e tyre, ajo të ndodhë. Tu jemi ne dhe përballë kemi serbë. Kemi dashnori me Vučićit, që pas ju pus me Vučićin ju thash erdi këtu të sulmoj shqiptarët dhe serbë që janë shërbim ti. Kjo është situata. Ju kuptoj. Unë ju falenderoj zoti Paloka për këtë komunikim që kemi realizuar së bashku. Ju përshëndesim nga studio. Faleminderit. Kemi qenë në këtë komunikim me zotin Edi Paloka, i cili ndodhet tashmë tek Unaza, aty së bashku me kolegen Fiona, ndërkohë që në këto momente do shkojmë tek urgjenca pranë spitalit të traumës, aty ku është kolegja Ema Shazivari. Ka një sërt plagosurish të cilët kanë mbërritur. Ema, të përshëndes, jemi sërish së bashku në këtë transmetim të drejt për drejt. Atëherë, si paraqitet situata aty, sa ka rritur numri i lënduarve nga ajo që ke parë duke mbërritur përmes ambulancave? Samena, përshëndetje, ka shkuar në 9 numri i të plagosurve si pasoj e protestës që pëndodh tek Astir. Janë 6 banor dhe 3 efektiv të policisë së shtetit. Sa po kanë mbritur dhe 2 gra në fakt të plagosura nga protesta, ndërsa 2 banor të tjerë, të cilët kanë mbërritur pak më parë, kanë qenë të plagosur fizikisht, pra të lënduar dhe me plak të dukshme në trupin e tyre. Efektivët e policisë në fakt janë goditur me mjete të rënda nga banorët, sipas informacioneve që unë kam, dhe tashmë ndodhen në kontrollin e mjekëve brenda spitalit, brenda urgjencës së traumës. Të kuptoj. Po banorët, përveç gazit Lotsjelles i cili është hedhur nga policia që shkakton atë gjendjen e përkeqësuar shëndetësore, kanë plagë të cilat janë të dukshme, pra kanë dhunë fizike të ushtruar ndaj tyre? Fillimisht kanë mbërritur 2 prej banorëve të Astirit, të cilët kanë qenë të lënduar si pasojë e gazit Lotsjelles, ndërsa banorët e tjerë të cilët kanë mbërritur kanë pasur plagë fizike në trup. Pra duket që kanë qenë të lënduar dhe plagët e tyre janë të dukshme, kanë të çara në buzë apo në pjesë të ndryshme të trupit dhe kjo është si pasojë pra e përplasjeve që ka pasur në zonën e Astirit, duke qenë se dhe situata atje duket e rënduar. Më fakt edhe gratë të cilat kanë mbërritur në spitalin e traumës përveç plagëve fizike apo lëndimeve që kanë pasur, kanë qenë edhe në gjendje të rënduar psikologjike dhe kjo në fakt është më se e kuptueshme duke pasur parasysh situatën në të cilën ndodhen. Të kuptoj. Përveç ndihmës e cila u është ofruar nga ana e mjekëve, ka aty psikolog i cili është vënë dispozicion të banorëve, të cilët sigurisht duhet kuptuar për gjendjen e tyre të rëndë psikologjike, po u prishën shtëpi, do të ushtruar dhunë ndaj tyre? Në fakt është akoma herët për t'u informuar nëse ka apo jo psikolog, pasi edhe mjekët ndoshta janë gjetur dhe pak të paprigatitur, duke pasur parasysh se numri të lënduarve është përshpejtuar me kalimin e orëve, por di të them që 2 prej banorëve janë shoqëruar nga policia, duke qenë se kanë qenë në komisariat, pra janë shoqëruar në polici, kanë qenë në komisariat, kanë qenë në gjendje të rëndë dhe më pas janë transportuar në spitalin e traumës, ku kanë qenë të shoqëruar edhe nga forca policore. Në fakt në spitalin e traumës, duke pasur parasysh se çfarë po ndodh tek Astiri, kanë ardhur edhe forca të policisë së shtetit, të cilët po kujdesen pra për të vendosur rendin edhe në spital, duke mos krijuar rrëmuja, pasi spitali i traumës ka edhe raste të tjera përveç Astirit. Të kuptoj. Unë të falenderoj për këtë komunikim. Do jemi besoj sërish kontakt në minutat në vijim. Faleminderit edhe ju. Kemi qenë sërish me kolegen Ema Shazivari, e cila ndodhet pranë urgjencës tek spitali i traumës.
Por do të ndalemi në një tjetër zhvillim, ndërkohë janë disa persona cilët janë shoqëruar, janë shumë në fakt, por ne do ndajmë emrat e atyre të cilëve i kemi mësuar. Është Ilir Katiraj, i cili vetëm përpara 3 ditësh u la i lirë, pasi mbahi i ndaluar, ishte dhënë masa sigurisë arrest shtëpie për Ilir Katiraj. Ilir Katiraj është shoqëruar sërish në polici, është i shoqëruar, po ashtu Shqipe Halimi është një tjetër e shoqëruar në polici, në komisariatin numër 3. Është po ashtu Njazi Qejku dhe Besim Qejku, të cilët janë të shoqëruar. Janë akoma shumë të tjerë, por këto janë emrat të cilët ne kemi mundur të mësojmë. Kolegët tona në teren kanë mundur të mësojnë gjatë këtyre momenteve. Jemi me pamjet në 2 plane. Nga një ranë shohim një panoramë më gjerë ku dallohen qartë edhe mjetet të cilat janë vendosur tashmë përpara objekteve, përveç ambulancave, fadromave dhe ekskavatorëve ka dhe zjarr fikse, të cilat kanë mbërritur në Unaz, aty ku bëhen edhe shëmbjet e banesave. Forcat e policisë janë të shumta, siç e theksoi edhe vetë zoti Paloka, me cilin e kemi qenë në këtë komunikim të drejtë për drejtë vetëm përpara pak minutash. Ai është prehur se janë me qendra efektiv të policisë, të cilët ndodhen tashmë në Unaz. Pra, më shumë ka policë sa ka banor të kësaj zone. Shohim edhe mënyrën se si janë shoqëruar në fakt banorët, ka qenë Do t'jemi në këto momente me zotin Lutfi Kastrati, banori Unazës, dhe ai një ndër zërat më intensiv të kësaj Unaze. Përshëndetje, zoti Kastrati. Përshëndetje. Jemi së bashku drejt për së drejti nga Fax News. Ju jeni pranë banesës tuaj? Po, unë këtu në zonë jam, banesës time jam. Po, çfarë po ndodh aty? Çfarë po ndodh me banorët? Po ndodhe ato që po transmeton ju që nga orët para të mengjesit, një vullne pa farë, një terror pa farë, fizik, psikologjik, me gaz, Lotsjelles, me të gjitha këto masa represive që nga të qeveri, por të garantoj që këto Unazë nuk mund prit as për një ditë, as për 2, as për 3. Ne banorët, pavarësisht se ka dhe shumë të arrestuar, ne banorët do të mendojmë gjendje shqivje, por të largu nga zonë këto barbarë, të dinë dhe silën si barbarë kundër qytetarëve, kundër taksapagusëve, kundër një komuniteti që është tash 1 vit në protestë. Prandaj ne tash po mendojmë për çfarë po mendojmë? Do mendojmë të tashu se do të ka zëra që do përdoren në shumë gjëra tjera dhe nuk do ta lejojmë Unazën. Vazhdojmë prishin një objekt, 2 objekte, po jo Unazën, nuk mund ta prishin këto. Ju kuptoj. Po forcat e policisë janë të shumta ato të cilat kanë rrethuar gjithë zonën. Media është mbajtur nga policia dhe nuk po vjen dot drejt jush, po. Derisa do të marrin gjithë banorët e Unazës si pushin merren, o do të na vrasin ose ne do të lënë jetën aty, do të nuk ka shanse që ne të largohemi nga shtëpitë tona. Ju kuptoj zoti Kastrati, por ne kemi ndarë edhe përmes pamjeve që të paktën tek banesat ku është duke u ndërhyrë nga ekskavatore fadroma, kemi parë qytetarë të cilët janë larguar, i kanë lënë banesat. Ato janë momente që do të vendojnë për një situatë tjetër tash. Mund keni pas sa numri policë batjes, sa numri banorëve dihet. Ne normale të vazhdojmë prishin një objekt atje, por ne do reorganizohemi për të kundërshtuar këtë prishje të palishme. Për momentin kaq mund të them. Sa i vështirë është ky riorganizim tani, sepse një pjesë janë në spital, një pjesë janë shoqëruar, besoj që nuk janë edhe shumë banorë, paktën krahasuar me forcat e policisë që shohim. Unaza nuk mund të prishet as për një ditë as për një muaj. Ne do gjejmë forcat, do gjejmë njerëzit tanë, familjarët tanë dhe ne do të dalim zotë Unaza aty si kanë premtuar. Ne e dini, kena ditë dhe njofim, edhe ato strukturat policisë, numrin e tyre, gjitha e njofim, por ne presim edhe mbështetje edhe nga qytetarët, edhe nga opozita, dhe vetë banorët e do të riorganizohemi dhe do e kundërshtojmë të veprim të vonshëm të qeverisë. Ju kuptoj, po gjendja psikologjike e banorëve, si është gjendja juaj psikologjike? Gjendja psikologjike, ta natën kena qëndru me një ambient atje në natën e re, tërë natën duke prit të dhunë kësaj policie.
Ju kuptoj, po fëmijët, si janë fëmijët? Sepse edhe ato janë dëshmitar të gjithë ngjarjes, kanë qenë me ju. Asë një fëmijë nuk kena dërguar në shkollë sot, dhe do jenë edhe fëmijët që do të si që kanë marrë pjesë aktivisë protestë, të jenë përsëri në kratë për prindërve të tyre. Ju kuptoj. Situata është shumë dramatike, por unë pres për shkallëzim situatës. Ka që mund të them për momentin. Ju kuptoj. Unë ju falenderoj zoti Kastrati për këto komunikim dhe që gjetët kohën të komunikoni me ne. Ju përshëndesim nga studio. Faleminderit ju. Kemi qenë me një tjetër banor të Unazës me zotin Lutfi Kastrati, edhe ky një zë të jetë intensivi i protestës së Unazës, i cili ka komunikuar së bashku me ne, duke shprehur se situata do të përshkallëzohet dhe do të mbrojmë me gjitha mjetet pronat tona. Do të riorganizohemi, është shprehur zoti Kastrati. Jemi me dy plane sërish, nga një ranë më pranë forcave të policisë dhe nga ana tjetër në një plan më të gjerë, ku shohim numrin e lartë në fakt të efektiveve të policisë. Janë të shumë të policët të cilët ndodhen në vendin e ngjarjes, pra ndodhen në zonën e Unazës. Kemi mundur të komunikojmë me një tjetër banor, me zotin Lutfi Kastrati, i cili është shprehur mbi gjendjen psikologjike të banorëve, cilët janë të traumatizuar, janë fëmijët, po ashtu dëshmitar të gjithë kësaj ngjarje, janë fëmijët të cilët nuk janë dërguar asnjëri në shkollë, por që po mbahen në shtëpi. Ai është shprehur se nuk do lejohen që të hyjnë në Unazë banorët. Do jem me kolegen Denisa Mahmute, e cila ndodhet tek Unaza. Denisa, të përshëndes, jemi sërish së bashku, do doja një koment tëndin, meqense je aty afër dhe shikon gjithë situatën. Përshëndetje sërish Samena, vijojmë të jemi në zonën e Unazës së Re, ku që prej një orësh tashmë ka nisur dhe shëndja e objekteve në këtë zonë. Janë shpërndar banorët që sapo mbërritën forcat e policisë pas përdorimit të gazit Lotsjelles, bën të mundur edhe shpërndarjen e banorëve të cilët e gëzin natën pranë sheshit Dogana, ku do të përplaseshin me forcat e policisë për të mos i lejuar ato që të nisnin shembjen në këtë zonë. Por ka mjaftuar vetëm një përdorim i gazit Lotsjelles, që ka bërë të mundur shpërndarjen e banorëve. Ndërsa ka patur edhe shoqërime apo edhe ushtrim dhune nga ana e forcave të policisë të shtetit ndaj banorëve. Kemi parë pak më parë se si disa prej banorëve të gjakosur në fytyrë janë shoqëruar me dhunë drejt komisariatit apo disa prej tyre edhe drejt spitalit për të marrë ndihmë mjekësore. Ndërkohë që në këto momente që flasim, edhe nga planet mund të shohim i gjithë territori i zonës Shqiponjës është i pushtuar nga forcat e efektive të policisë, të cilët kanë bllokuar edhe aksin rrugor, ku tashmë ka nisur shembja e banesave të para në këtë zonë që do të preken nga ndërtimi i Unazës së Madhe. Deri më tani janë 3 apo 4 banesa të para që janë shembull, ndërkohë që pritet që të shemben dhe të tjera banesa në këtë zonë. Të kuptoj. Denisa, ju nuk keni mundur që të avanconi më tej, pra të jeni më në brendësi të Unazës, dhe nga aty ku ju jeni nuk mund të shikoni dot banorët? Jo, Samena, është e pamundur pasi që në fillim sapo nisën përplasjet mes policisë dhe banorëve, policia bëri të mundur largimin e medias duke mos na lejuar, kështu që të futemi në zonën ku tashmë po bëhen shëmbjet. Të kuptoj. Ndërkohë, forcat e policisë janë shumëta, ashtu siç ne i shohim edhe nga pamjet, apo jo, dhe në këtë pjesë të Unazës është ndërprerë qarkullimi. Që prej orëve të para të mëngjesit, saktësisht që prej orës 6, ku forcat e policisë nisën të grumbulloheshin pranë zonës ku do të nisnin edhe shëmbjet, deri në këto momente vijojnë të jenë po në zonë janë forcat të shumta, forcat të rendit, ato Shqiponja, por dhe forcat e ndërhyrjes të shpejtë, siç mund të shohim edhe nga planet. Gjithashtu në terren vijojnë të jenë një numër i lartë i punonjësve të inspektoriatit kombëtar të mbrojtjes të territorit, si dhe fadromat të cilat kanë nisur punën nga shembja e banesave. Të kuptoj, përveç fadromave, ekskavatorëve, ambulancave, furgonëve të policisë, shohim edhe zjarrfikëse, të cilat ka disa minuta që kanë mbërritur në zonë. Po, edhe forcat të zjarrfikëse që prej orëve të para të mëngjesit, që ku kanë mbërritur ambulancat, por edhe efektivët e rendit, të pranishme kanë qenë edhe forcat zjarrfikëse. Të kuptoj. Unë të falenderoj Denisa për këto komunikim dhe për detajet të cilat ke përcjellë. Faleminderit ju.
Kemi qenë me kolegen Disa Mahmutej, e cila ndodhet në vendngjarje, pra ndodhet tek Unaza, aty u kanë nisur edhe shëmbjet e para për ditën e sotme, ndërkohë që banorët, siç u shpreh zoti Kastrati, nga ana tjetër janë duke riorganizuar ata banorë të cilët kanë mbetur. Ai është shprehur se e presin që situata të përshkallëzohet, pasi po prishen objektet e para, por nuk do t'i lejojmë që të hynë në Unazë, është shprehur zoti Kastrati. Fëmijët nuk janë dërguar në shkolla, fëmijët po përjetojnë gjithë ngjarjen, ka vijuar më tej zoti Kastrati. Do jemi në këtë moment me një tjetër banor, jemi me zotin Sinani. Përshëndetje zoti Sinani. Përshëndetje. Jemi së bashku drejt për së drejtin nga studio Fax News, çfarë po ndodh aty pranë jush, pranë banorëve? Ne jemi një terror të papam, një fjalë, ky është një genocid, që bëhet kundër banorëve, një terror i papam. Këtu nuk ka shtet, këtu nuk ka ligje, s'ka asnjë gjë. Çdo gjë është këtu vetëm bande. Asgjë tjetër nuk ka këtu. Ju kuptoj. Pse nuk ka pasur sipas jush një solidarizim të qytetarëve apo edhe të përfaqësuesve të politikës sot? Nuk e kuptojmë fare përse rrinë indiferent i gjithë popullit. Janë 97.000 ndërtime që janë skualifikuar, ky popull flet gjumë dhe pret përfitoj nga korrizi i banorëve që kanë një vitën për te, dhe nuk ullë me do dialog qeveria fare. Ju kuptoj. Protesta. Dhe si do vijoni ju? Çfarë tjetër do përdorni për të rezistuar? Rezistenca jonë ne presim të reagoj, e para është qeveria si do të reagoj. Ne jemi mbrojtje të pronës dhe ndërtesët tonë. Po? Kjo është të gjithë fakti. Kërkojmë mbështetje nga të gjithë institucionet, advokati popël, e nga të gjithë. Nuk e kuptojmë për të rrinë indiferent. Ju kuptoj. Prokuroria në bëhetim, ku këtu ka skandale, vjedhje, të papame. Po përsa i përket shtëpive tuaja, ju i keni nxjerrur renditën nga shtëpit? Jo, simi ku të shkëndore. Jemi me orienti e me një brenda. Ju kuptoj, po çfarë do bëni tani konkretisht? Paktën gjatë atyre minutave që ne flasim së bashku. Unë tash kam lëviz për arsye se kam një proces gjyqësor edhe nuk ndodhem tani për momentin aty. Po? Edhe të shohim që të veprejnë, si të reagoj. Ju kuptoj, sipas informacioneve që keni ju, ka shumë persona cilët janë shoqëruar në polici dhe ka të tjerë të cilët janë të lënduar por që po mbajnë nëpër shtëpi. Akoma nuk janë bën të ditës se sa mund të kenë shoqëruar akoma. Ju kuptoj, po të lënduar të cilët po i mbani në shtëpi tuaja dhe po i mjekoni aty, ka? Urna? Ka persona të cilët janë të lënduar nga ju, nga banorët dhe që po marrin ndihmën në shtëpi, nuk kanë shkuar në spital? Akoma nuk kemi të lidhur gjithë personat, nuk e dinë se çka kanë. Ju kuptoj. Ju kuptoj. Faleminderit ju, zotri. Në fakt, vlen një falenderim për gjithë banorët të cilët janë duke u bërë pjesë e transmetimit tonë. Mes gjithë hallit tyre, ato janë duke gjetur hapësirat për të komunikuar me ne dhe mbi të gjitha për të ndarë shqetësimin e tyre me gjithë ju qytetarë që jeni duke na ndjekur drejt për së drejti. Janë banorët të cilët vijojnë me thirrjet e tyre për mbështetje, për solidarizim të çdo qytetari i cili është duke ndjekur të gjithë ngjarjen. Banorët shprehen se do vijojnë me rezistencën e tyre, se ata do t'i qëndrojnë deri në fund kësaj rezistence, po ashtu bëjnë ditur se nuk kanë nxjerr asnjë rendi dhe asnjë objekt nga shtëpitë e tyre. Jemi aty me gjitha objektet, me gjitha rendit, me fëmijët, me familjarët, nuk lëvizim nga shtëpitë, janë duke u shprehur edhe banorët me të cilat ne jemi duke komunikuar her pas here. Do t'jemi në këto momente me ish deputetin zotin Brejmllari. Përshëndetje zoti Brejmllari. Përshëndetje. Jemi së bashku drejt për së drejtin nga Fax News. Çfarë po ndodh në zonën e Unazës? Është e papërshtatshme që po ndodh te Unaza. Është e njëjta
skem si tek bulevardi Iri, kanë ardhur në 5 mëngjesit, kanë hedhur gaz. Të zgjedhës kanë nxjerrë banorët nga shtëpia dhe kanë filluar të shëmin shtëpinë. Jo vetëm kjo, por kanë rrethuar gjithë zonën me policë nga Egjipti Shqipëria, duke bllokuar dhe banorët, duke mos lejuar dalin nga shtëpi, duke bllokuar fëmijët e vegjël që shkojnë nëpër shkollë, duke bllokuar gra dhe zonja të cilat duan të shkojnë në spital dhe ka njerëz të zyrë. Unë sapo ndava nga një zonë që ishte bllokuar dhe nuk policia, ajo skalime, ajo shtëpi shkalimtare, do të shkojnë në spital të njerëz të vet. Nuk e lejon policia të kalojë. Ajo që po ndodhtu është një krim qendror me porositë të Edi Ramës. Edi Rama për të mbuluar vjedhjen e tij, hajdutrinë e tij, sot ka sjell policin për të shëmbur shtëpitë e para tek Unaza e Re, se Edi Rama do të vendosë zbatim projektin e tij korruptiv. 40 milion euro aferë korruptive, 20 milion euro kilometri, dhe përsëri Edi Rama vazhdon të çojë deri në fund të aferë. Kjo është e qartë që sot po ushtrohet dhun, po ushtrohet terror, po i bëhet presion banorëve të Unazës së Re, ndërkohë Edi Rama dhe të cilët firmosën këto procedurë korruptive dhe po dëmtojnë banorët janë të lirë, ndërkohë banorët shoqërohen komisarat dhe arrestohen. Banorët kanë më shumë se një vit që kërkojnë të dialogojnë, që kërkojnë të japin një zgjidhje kësaj çështje. Edi Rama në mungesë të dialogut i sjell policinë e shtetit të pajisur me gaz të sjellë dhe i nxjerr në 5 mëngjesit nga shtëpia. Kjo është shtyra vetë e kësaj qeverie, e qeverie kriminale e cila nuk mendon për banorët e këtij vendi. Ju kujtoj këtu deklaratën e Edi Ramës në fuqat, ku Edi Rama ka pikërisht te kjo zonë këtu ku po shëmbet kjo shtëpi dhe i ka thënë, i ka premtuar banorëve publikisht, votoni për Partinë Socialiste, sepse shtëpitë tuaja dhe Enver Hoxha po ngrihet nga varri nuk ju shëm dot. Pra, ju kuptoj, por çfarë do bëj opozita në këtë rast, sepse ata presin mbështetjen nga ju. Ashtu, ne jemi këtu në mbështetje të banorëve, jemi në komunikim me banorët dhe do vazhdojmë të mbështesim banorët e Unazës së Re. Ju kuptoj, por ne kemi qenë me pamjet e drejtë për drejta që herët në mëngjes dhe nuk ka pasur përfaqësues nga ju aty. Përse nuk keni qenë sot që herët? Kush ja vërteton se gjithë kemi qenë këtu? Paktën nisur nga pamjet cilat ne kemi parë, nuk kemi parë përfaqësues të opozitës. E para ty u mendoj që fokusimit e parë tek tek opozita nuk është e vlefshme për këtë situatë, se sot këtu po pyetën banorët. Unë e falenderoj faktin se të gjithë mediat e tjera, të cilët kanë qenë prezent zonë dhe kanë sensibilizuar këtë protestën Unazës së Re, por sot nuk është çështja e opozitës, sot është çështja tek Edi Rama, policia e shtetit po punon drejt për drejt banorët e Unazës së Re. Ti tjetër pastaj flasin edhe për opozitën dhe komisionin për këtë çështje. Sot e rëndësishme është për këto. Ju kuptoj, por opozita është shprehur vazhdimisht që do jetë aty në rreshtin e parë nëse do ndërhyhet në Unazë. Dhe se kemi parë. Patjetër unë këtu në rresht parë jam duke përkrahur. Po tani po. Që në 6 kanë nisur ndërhyrjet aty dhe përplasja. Si. Që në 6 kanë nisur përplasja mes policisë dhe banorëve. Po. Tani unë nuk mund të. Ju kuptoj. Ky është mendimi juaj. Ju kuptoj. Dhe mua vjen keq. Ju kuptoj. Tani do vijoni të qëndroni pranë banorëve derisa nuk e di, të ketë të tjera zhvillime? Ne kemi qenë që në mëngjes herët me banorët dhe kemi qenë në mbështet banorëve. Edhe pse nuk i kemi për publike, se unë mendoj që jo çdo gjë bëhet publike, gjë është për publike. Ju kuptoj. Ato banorë që kanë qenë në mbështetje mëngjesore që keni parë, ju nuk kanë qenë vetëm thjesht banorë të Unazës, por kanë qenë dhe njerëz të tanë që kanë qenë në mbështetje dhe vazhdojnë të mbështesin banorët e Unazës. Unë ju falenderoj shumë zoti Brejmllari që gjetët kohën të komunikoni me ne. Ju përshëndes. Kemi qenë me zotin Brejmllari, me të cilin ne kemi komunikuar në këto momente, ndërkohë që përshëndesim edhe përfaqësues të opozitës të cilët janë duke realizuar këto komunikime me ne. Megjithatë, jemi me të tjera pamje në këto momente ku pritet shambja e një tjetër objekti. Janë fadromat ekskavatorët të cilët janë pozicionuar pranë këtij objekti. Ne shohim tashmë edhe banorët të cilët ndodhen aty. Jemi duke parë banorë në këto momente janë fiksuar nga kamera e Fox News, të cilët
janë duke marrë disa nga objektet, paktën nga rroba, nga ajo të cilën ne kemi parë përmes kësaj pamje dhe përmes këtij plani, ndërkohë që nga ana tjetër është fadroma ekskavatori, të cilët janë pozicionuar pranë kësaj banese. Jemi duke ndjekur live pamjet. Faksi News ka nisur në fakt që në orën 6 mëngjesit me transmetimin kemi ndjekur live çdo gjë që nga mbritja forcave të policisë dhe deri në këto momente me gjitha zhvillimet, sa nga kampi i policisë, sa nga kampi i banorëve, sa nga urgjenca tek spitali i traumës, çdo gjë Faksi News ka transmetuar live gjatë ditës së sotme. Jemi duke realizuar komunikime me banor, komunikime me përfaqësues të opozitës, të cilët ndodhen në Unaz. Shohim në këto momente banor, nëse nuk gaboj, të cilët janë duke u larguar nga një tjetër banesë. Shohim qytetarë të cilët po lëvizin tashmë nëpër banesat e tyre, të tjerë të cilët i shohim me rroba, teksa lëvizin, ja, siç shohim edhe në këto momente, zotërin të zonja të cilët janë në këtë rrugicë. Janë të pamje të drejt për drejta të cilat ne jemi duke ndjekur në këto momente. Do t'jemi në këto momente sërish me zotin Noka në një tjetër komunikim. Përshëndetje, zotin Noka, jemi sërish të bashku drejt për së drejtin nga studio Faksi News. Përshëndetje. Jemi duke parë në këto momente fadroma ekskavatorë që janë pozicionuar pranë një banese, po vijojnë shëmbje, të meqense ju jeni aty dhe mund të shikoni dhe më nga afër. Ajo që po ndodh këtu është një terror i paparë ndaj qytetarëve. Nuk mund të imagjinohet që as pushtuesit më të egër dhe më barbar të kishin një sjellje të tillë ndaj qytetarëve të lirë të një vendi. Por për fat keq atë që nuk e bëjnë dot, nuk e kanë bërë dot pushtuesit. Po e bën qeveria e Edi Ramës. Rilindja po ushtron një genocid mbi banorët e Unazës së Re. Kanë ardhur natën, i kanë rrethuar, i kanë dhunuar, media juaj ka dokumentuar, ka mundur të dokumentoj nëpërmjet filmimeve çfarë dhune dhe terrori është ushtruar. Janë disa prej të cilëve janë të shtruar në spital, disa qytetarë, disa banorë për shkak të dhunës policore. Sa qytetarë nuk bëjnë asgjë më shumë përveç se janë në mbrojtje të lirive dhe drejtave tyre, janë në mbrojtje të pronës tyre, e cila po vidhet, e cila po shkatrohet, e cila po dhunohet nga qeveria band në pushtet. Pra, as më shumë as më pak, ky është një genocid që ushtrohet ndaj këtyre banorëve dhe sot e një vit. E vetmja arsye pse ndodh kjo është se këta banorë zbuluan një mega aferë, një mega korrupsion të Edi Ramës dhe i pamundsuan atij që të çojë ato miliona euro që kishte planifikuar nga ky korrupsion në Shtetet Bashkuara të Amerikës, siç dihet, nëpërmjet firmës së famshme DH. Ju kuptoj. Tani ai po hakmerret në mënyrën më barbare të mundshme. Ju kuptoj, po opozita, çfarë do të bëjë opozita për banorët e Unazës në këto momente, sepse gjenden në një situatë vështirë? Opozita ka qëndruar në krah të tyre dhe i ka mbështetur kauzën e tyre prej 365 ditës për një viti që nga dita e parë e fillimit. Opozita i ka suportuar dhe ju ka gjendur në krah gjithmonë edhe sot. Ne jemi gjithu për të mbështetur kauzën e tyre. Ju kuptoj, por ka nisur që në 5 mëngjesit, ka nisur përplasjet mes banorëve, mes policisë, pse opozita nuk ka qenë që në atore pranishme, pranë banorëve, qenë se jeni shprehur vazhdimisht do të jemi barrikad me banorët përpara policisë në çdo moment që mund të ketë tentativa për ndërhyrje. Opozita i përsëris ka qenë në momentin e parë që ka filluar ky terror ndaj banorëve. Por opozita mos prisni që të shihni opozitën të marrë armët dhe të luftoj me armë. Opozita ka fjalën dhe ka mundësinë e mbështetjes politike, gjë e cila nuk i ka munguar kurrë këtyre banorëve.
Po tani, si do të vijohet? Të paktën, çfarë hapash do të ndërmarrë opozita, referuar çështjes së unazës dhe problemit tyre banorëve? Qëndrimi i opozitës e përsëris ka qenë dhe është publik në mbrojtje të pasurisë tyre dhe në mbrojtje të drejtave dhe lirive të këtyre banorëve. Por po çfarëdo me këtë shtet band që kemi sot, çfarëdo që të bëjë, qofshin ta banorë, qofshin opozita, çdo gjë po duket të bie në vesh shurë. Këtu nuk kemi të bëjmë me një shtet ligjor që po pritet që tuat ndërmerren hapat. Gjitha hapat politik dhe ligjor të mundshëm janë ndërmarrë edhe nga banorët edhe nga opozita. Por sot a mund të thoni çfarë mund të bësh përballë një shteti band? Përballë një shteti band ka vetëm një mënyrë të sillesh si band me bande. Por ne nuk kemi lejë vetëm të gjejmë si band me bande. Do të ekspertët e Partisë Demokratike do të konsultojnë hapat ligjor mbas se kjo çështje duhet trajtuar edhe më shumë se sa më gjerë sa juridiksioni i gjykatave të vendit, sepse këtu po them ushtrohet genocid. Ju kuptoj, zotin Oka, media nuk është lejuar që të avancojë më tej. Edhe ju si ish deputet nuk jeni lejuar që të jeni më pranë banorëve nga forcat e policisë? Në mënyrë absolute kemi qenë dëshmitar se si është dhënuar gazetarja e juaj, si është dhënuar kameramani juaj, se si vetëm e vetëm se po filmonin një terror dhe një dhunë që po ushtroi ndaj banorëve të ligjshëm të pafajshëm të unazës. Ka do të thotë që ne kemi qenë në mbështetje të banorëve dhe jemi, por as media nuk ka të thonë më shumë, as media juaj, pasi jeni e vetmja media të bashku me Ora News që po mbështesni të drejtën legjitime të banorëve, ndërsa media të tjera të gjitha janë në kazanin e qeverisë dhe heshti. Unë ju falenderoj shumë zotin Oka për këtë komunikim. Besoj që do jemi sërish minutat në vim nëse ka të tjera zhvillime. Faleminderit ju. Kemi qenë me zotin Flamur Oka në këtë komunikim të cilin ne kemi realizuar, ndërkohë që në këto momente do shkojmë në një hapësirë publicitare.